se kam me ty me Jonida Liçkolli, Lej Kraja, Elios Shulje. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Kemi një tjetër moment shumë interesant. Na ndihmon Roy dhe Alisi. Oh, hajde Roy. I gjati. Edi Rama në Gjirokastër me turistët e huaj. Not touristic attraction. He's not touristic attraction. Rama, yes. Plot humor. Është njësht përfundimisht. Rama shumë charmant, kupton me të tërë. Ju sulën turistët dhe i thanë, a jeti kryeministrin? Po nuk jam. Po ta shohësh goxha. Atraksion turistik. E kemi gjatë, e kemi shumë të gjatë neve, prandaj natyrën. Është i gjatë moj. Po tani të kemi që është i gjatë. Ma ku të shkon mendja ty tani Leila? Po edhe në summit. Edhe në summit. Po të gjatë kemi në summit. Gjithumor. Po për herë qafuar atë kryeministren italiane e theu në mes. E në podcastin e ka të lezetshme. E ka shumë. E ka të smut podcastin. Shumë. Jo më të smut si ne, po të smut e ka. Tani se po na keq kuptojnë, po është fjalë mirë në Kosovë. I smur, pra, moj, smur, i smur. Jo, është kompliment. Është kompliment, po, pra, në Kosovë. I glisht i thonë sik. Domethënë që ja, wow. I glisht i thonë sik. Shumë sik.